Përshëndetje të gjithëve vëllezër dhe motra Romsjok. Jemi mbledhur sot në këtë ditë të shënuar feste në kujtim të dëshmorëve të Atdheut tonë, e cila përkon me 80 vjetorin e çlirimit të vet. Ne si fshat krenohemi për 14 dëshmorët e dhënë që dhanë jetën për lirin. Në nder të dëshmorëve të fshatit tonë, ftoj për fjalën e tij kryetarin e veteranëve zotin Manxhar Hoxhaj. Lidhen e sot këtu, që në zoftë 5 majit për të nderuar dhe respektuar 14 birët e fshatit tonë. Ta e në luftën nacionale qirimtare për qëllimin e vëndin nga përstuetit e huaj. Ashtu, si në mbarë vëndin, me pushtrinë, me cilje që për vëndin, ka drejkuhin asajtuar, e tërkonin bashkimin e popë, në një frontë të vetëm, fshatë hyn u tregua i gati. Nga kjo, nga të zbrinë, u duk, a dalë a 16 djemë të fshatë, në vjeshtën e vitit 23, prej të cilëve, 14 prej tyre që këthyen më, por, në asonë në lirin. Dhe për atyre do të meret punizim për breza, e fshatit tonë, që sot lidhemi për para kësaj, për kujtimore, me këta breza për të marë, dhe më sharuar të rrejnë, ka kemi ardhë, dhe rrënin e tyre për qëllimin e rrënin nga përtoqë dhe huaj. Gjithmonë në si fshatë, dhe të mbajmë nga frimën e patriotizmë, kjo dhe të jetë. Ftoj kryetarin e shoqatës, atë detare kulturore Romës, zotin Shpëtim Canaj për fjallën e tyre. Përshëndetje të gjithëve. Unë do kratë shumë pak dhe këto gjëra që do t'i them janë të lidhura me ditën sotë dhe sot me 5 majnë që është një nga simbolet e kombit tonë. Nga pushtusit e vëndit tonë. 28.000 dëshmorë, 28.000 lirje të pashuar që do ngellën për shtarë i pashuar të këti vëndit. Dhe të gjitha kora të rëmë si jonë, në shpëgjilu nevojës që ka patë vëndit me penë dhe me armë në dorë. Lufta e dytë botërore, këti fshat i rrëmbeu 14 vite tia në jetën e tyre më kulminante. Në emër të shoqatës Romës, ne përulemi sot për para këtij lakitari. Dhe në shenjë respekti për ta dhe familjet e tyre, unë do t'i përmend emër për emër si kur ata i kemi sot i gjithë nesh. Recep Mahmutaj, Maskaj Resulaj dëshmor të viteve 20. Ajretin Beqar Bilpile, Alem Malek, Dane Amzaj, Islam Mahmutaj, Musa Gjelaj, Refat Lanaj, Sile Hoxaj, Selim Salaj. Shaban Fetaraj, Gjela Lagaj, Reshata Gjelaj, Perik Halili, Tahir Halili, la ditë dëshmorve të fshatit Romës, ju do t'ini ylli pashuar për çdo brez, pasi ju keni luftuar për një alternativ dhe për një jetë sa më të mirë dhe shfarose të keqen nga ky vëndi. Na di 28.000 dëshmorëve të Atdheut tonë. Ftoj ish kryetarin e veteranëve, zotin Nezir Hoxha. Ftoj kur e pun shok. Edhe s'ka për të folur më shumë që ka sa kanë të në tjerë, unë në radhë parë falderoj të gjithë pjesë masi, për e atë në kështu që dhe në mundësia, të shatë, edhe në veçanti, falderoj të delegojnë në komitetin veterane, në shpirt dhe zëmë. Ne që meri pjesë në këtë ditë për kujtimore të dëshmorëve të Atdheut, dhe veçarisht të dëshmorëve të fshatit Romës. Do më lejoni që në emër të Komitetit Veteranëve të luftës antifashiste nacional qërimtare deri kombit që u sjell juve prezave të moshuar mesatar dhe pionierve të shkollës përshëndetet më të përzumërta të këti komiteti. Në
Në emër të familjes së dëshmorëve, ftoj për fjalën e tij përshëndetje zotin Vullnet Bilbilën. Përshëndetje të gjithëve. Nuk është e lehtë të flasësh në emër të familjeve të dëshmorëve dhe me këtë rast unë dua të falenderoj xhaxhin tim që me konsensus më tha dilë ti për të folur dhe për të përshëndetur në emër të familjeve të dëshmorëve. Sot në gjithë Shqipërinë festohet 80 vjetori i çlirimit të Antheut nga okupatorët nazifashistë. Dhe në këtë varg të madh të atyre që sakrifikuan jetën në lulën e Erimis, edhe fshati jon i pasuroi këtij vargu 14 dëshmorë. Dhe një herë përsëris që në emër të familjeve të dëshmorëve jam shumë i nderuar të përulem para tyre në emër të fshatit. Falenderoj organizatorët. Zërimat e bukura të fëmijëve të këtij fshati janë të veçanta, sepse Festmaj është kujtuar çdo vit nga brezi në brez nga këta fëmijë në fshatin tonë. Ftoj Joel Ferraj me poezinë 14 yje të shjuar. Dhanë e gjakun e kulluar, 14 yje të shquar, në moshën e rëmisluar, dhanë e gjakun e kulluar, për trualin e bekuar, qelo qel, i shuruar, 14 yje ndryquar, je putrit pambaruar, ronë sikur si ka haruar, në lapidar i kemi shkruar, krenari e trashukuar, zemra zjarë e syrin zgjuar, brez mas brezi të kujtuar. Vazhdoj me një djalë tjetër, ftoj Florian Metaj me poezinë Lavdi Dëshmor. Ku janë ta dëshmorë që luftuan në Shqipër, ne pushtesim në katër anë dhe këtë tokë e larë me gjakë. Ata ishin zemëluan, emrin u atoshi partizanë. Janë eronjë, e kombiton, me ndje do t'i kujtojmë. Me poezinë të dëshirat e mija, ftoj Alessio Elmazaj më të vogë mira fëmijët sotë. Dëshirat e mia su të retën kur, si poja dukrenare në flamur me emble plis të bardh, emble plis të bardh, me u qëkoja në liriat kar. Nderoj të gjithë për pjesëmarrjen, dhe një falënderim të veçantë do kem personalisht për kryetarin e veteranëve dhe kryetarin e shoqatës, që bërën çmos që ky realizim sa do pak i vogël të bëhej sot. Ju ftoj të gjithë dhe me të kënaqemi pjesa që do ngjelet me ndonjë këngë popullore. Faleminderit.